Concrete Canvas është një material ndërtimi revolucionar që ka ndryshuar mënyrën e përdorimit të betonit. Concrete Canvas është një tapet fleksibël që ngurtësohet kur laget për të formuar një shtresë të hollë dhe të fortë betoni. Mundëson instalimin e shpejtë infrastrukturave të betonit në një gamë të gjerë aplikimesh duke përfshirë veshjen e kanaleve, përforcimin e themeleve, ndalimin e erozioneve si dhe aplikime minerare, izolim tubacionesh, shtrim dyshemesh, mbrojtje nga përmbytjet, veshje tarracash, krijimin e pistës emergjente për helikopter dhe shumë të tjera. Concrete Canvas përbëhet nga një matricë fibre tridimensionale që përmban një përzierje speciale çimentoje të thatë. Një shtresë PVC në njërën nga sipërfaqet siguron që materiali të jetë krejtësisht kundër ujit. Fibrat hidrofilike në sipërfaqen e kundërt ndihmojnë lagjen. Concrete Canvas është shumë i thjeshtë në përdorimin e tij. Nuk ka nevojë për përzierje, matje ose kompresion. Thjesht shtoj ujë. Tapeti nuk mbi hidratohet. Përdorimi i tij mund të bëhet edhe në kushte shiu ose në temperatura ekstreme. Mund të përdoret edhe nën ujë të ëmbël dhe të kripur. Concrete Canvas ofrohet në një gamë trashësisht të ndryshme, në rrula të mëdhenj ose në rrula të manovrueshëm nga njerëzit, në rastet kur makineritë e ndërtimit nuk mund të përdoren. Është i lehtë për të përdorur dhe mund të vidhoset, të ngulet ose të pritet me vegla pune të zakonshme. Pasi laget, Concrete Canvas qëndroni përpunueshëm për 2 orë dhe ngurtësohet brënda 24 orëve në masën 80%. Concrete Canvas nuk mund të digjet. Është certifikuar me Euro Class B nga Komision Asnjanës. Në lidhje me përbërjen kimike, amortizimin dhe të shturjen, Concrete Canvas është 2 herë më shumë rezistent se betoni konvencional dhe nuk degradon nga rrezet ultraviolet. Concrete Canvas zëvendëson betonin e hedhur ose të sprucuar në shumë aplikime, duke ulur koston, kohëzgjatjen dhe impaktin mjedisor të ndërtimit. Për më shumë informacion vizitoni www.prominiera.com.